Pas narjes nga i dashuri, Efi shfaqet e vetme në rrugët e Tiranës, pushimet single në Monaco. Efi Dhedhes ishte një nga emrat më të përfolur gjatë qëndrimit të saj në Big Brother VIP 2 për shkak të debateve dhe polemikave të shumta, ku ishte protagoniste por edhe nën shoqëri me Luizin. Edhe pas përfundimit aventurës, Efi vion të jetë në qendër të mediave rozë. Së fundmi, ajo është fotografuar në rrugët e Tiranës, e veshur kazual dhe krejt e vetme. E gjithë vëmendja Efit ka qenë tek telefoni. Së fundmi, finalistja e Big Brother VIP zgjodhi Monakon për t'u relaksuar. Por teksa të gjithë pristin ta shihnin me partnerin, ajo ka zbuluar se në fakt me të në udhëtim ka pasur Mikesha. Tashmë edhe ditët e saj në Tiran janë single ku kohën e kalon e vetme apo me mikeshat e saj. Gjatë eksperiencës në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, Efi Dhedhes ka rëfyer se ishte në një lidhje dhe se i dashur i saj ishte me profesion ekonomist dhe se ajo e thëriste Genco. Por në momentin e rifutjes për herë të dytë në Big Brother VIP, në media u aludua se romanca mes tyre kishte marrë fund, nisur edhe nga fakti se ajo nuk e përmendi më. Madje ajo i është shmangur edhe një pyetje në lidhje me të dashurin e saj. Gjatë një bisede virtuale me ndjekësit në Instagram është pyetur: "Je lumtur me çdo gjë që deri tani, çfarë ke harritur dhe a je akoma me të dashurin?" Përgjigja e Efit ishte: "Normal që jam pafund e lumtur, por mund të themi se tani është një cikël i ri jetës që do të thotë, në momentin që ti arrin diçka, për mua aty nis gjithçka. Nuk është ajo rruga deri tek arritja, është rruga që ti do të bësh për ta mbajtur të gjithë këtë. Kështu që ka të mira, por ka edhe gjëra të këqija." Ndërkaq, pas Monakos, Efi ka zgjedhur jugun e vendit për të pushuar këtë herë me Mikelën dhe duket se krisja në lidhjen e saj ka qenë e pariparueshme, duke na bërë të mendojmë se në fakt dyshja tashmë i kanë dhënë fund kësaj lidhjeje.